Sikur surja e Kafse, surë të Nejm, dhe në ngjarjen që kanë jetuar muslimanë në vitin e 6 të ardhjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që në fakt kanë qenë viti i tretë i shfaqjes së fesë, vite të vështira shumë, ku nuk ka qenë shumë as pak lehtë me u ballafaqu me kurashit, të cilët kanë bërë komplote dhe kanë bërë kurtha as të mëdha për Muhamedit alayhi salatu wa sallam. Sura e cila na mëson si me zbrit rastet ku Kur'ani fisnik i drejtohet njeriut, qoftë shpirtit, qoftë zemrës, qoftë mendjes, qoftë çlirit, qoftë veshit, dhe tërësisë tonë. Kur'ani fisnik e pa metodën e foljes së realitetit, për realitet folë. Dhe deri në kiamet do të jetë realitet. Nuk flet për ngjarje, vetëm kaluar, flet për sot, flet për nesër, dhe e rinë besimtarin në realitetin. Kur muslimanët e kanë humbur lidhjen me realitetin, janë dhënë pas filozofive, janë dhënë pas sekteve, si kur xhavarij që tjerë që këndonë, edhe akoma dalin lloj-lloj zgjidhje që paraqiten, derisa ja vënë pas perëndimit, pas emrave, pas partive dhe lloj-lloj sende, sikur që thot Ibn Khalduni rahimahullah, se i pushtuari anda e ka për të takuar me pushtuesi. Anda e ka, që thënë në gjuhën e sabapit sot, i dalë. Anda e ka. Dhe kjo ndodh kur muslimani e humb lidhjen me realitetin. Me nuk gëzoj, me humb lidhjen me Rasulullahin alayhi wasallam, dhe duhet me pas atë marrjen e vendimeve dhe zbritjen e dispozitave të fesë, sikur me pas gjallësat në mesin tonë. Na adhurojmë Allahun, a me heqjen e Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam. Shumë e thjeshtë. Po ta kishim parlamentin, në secilin fetva, në secilin qasje, në secilin këshirë, në secilin punë prej punëve, para praktikisht Allahun xhalla xhelaluhu, dhe pastaj po kishte qenë në mesin tonë Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ana e pranon edhe çfarë fetva apo jo. Shumë e thjeshtë. Po kishte qenë gjallë Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, popullatën e gëzon muslimane, apo në kufër. Shumë e thjeshtë, ata që janë prej bulatëve, që se kuptoj. Po të kishte qenë gjallë Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a do të kishte leju që muslimani me u përfal dunja shkrejt? Ai ka qenë atyre që ka tajnë kohën, ka menduar për realitetin e muslimanëve, prandaj është smut, prandaj ka ndrojë. Te Allahu xhalla xhelalu ka shku për shkak të kësaj brende. A ka pas let Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam me pa Bilalin duke ja vendos gurin dhe duke ja vrarë Sumejën dhe Yasirin dhe Ammarin duke përsekutu dhe Khababin dhe Suhajbin Rumin dhe të sahabët, a ka pas letë? A nuk ka pas letë? Prandaj është mundu me përqare. Surën Najm na e tregon ngjarjen që kanë bërë emigrim dy herë sahabët në Abisini. Ka shku në Abisini, kanë ikë. Dhe akoma Umar ibn Khattabi nuk ka qenë musliman. Akoma Hamza radiallahu anhu nuk ka qenë musliman. Se është në histori ka periudha. Para Hamzës, mbas Hamzës. Para Omerit, mbas Omerit. Para Bedrit, pas Bedrit. Ka periudha. Kështu të me kuptusi. Se janë stacione ku të qenë sytë. Para Abisinis, mbrapa Abisinis. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam para kësaj e pa ofertën që i paraqitet oferta e majme. Ofertë që shumë prej islamionëve të kohës sotit, shumë prej atyre që merren me hoxhallok edhe me dije
edhe japin fetva dhe thirrjen në Islam, nuk e mendojnë mirë, nuk e analizojnë mirë. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka pas marrëveshje me qenë mbreti i mbretërve në Mekë. Vetëm e vetëm në kusht ka qenë që mos me uasha zotat që i kanë pasur. Nga se i kanë konsideru prej kulturës dhe kanë konsideru se baballat po uasha. Prindë të vetë kanë qenë në atë fe, e ta shtipër në i shumë neve ato zotat që i kanë adhuru ata, s'kanë mujtë me do të përshqip. Nuk kanë pas probleme pjesën e Allahut dhe adhurimit Allahu Gjelle Gjelalu, nuk kanë pas pjesë probleme namazit, as me leximin e Kur'anit, këtë të i kanë pranuar, kanë pas probleme me pjesën asaj se Muhamedi alayhis salam ka thënë se ata kanë qenë mushrik, ata janë zjarr, nuk bëjnë këtë zotë. Adhurimi që u bëri këtë zotë është i kokë. S'ka më të pranuar. Ndryshe, Muhamedi alayhis salam tavolini ka pas marrëveshje me e bën njërin më të pasur, ja dhon krejt pasurinë më të madhe me kasit, me e bën mbret kryesor udhëhec të Mekës, në më pushtetin në mos milan të shukë të vetë në vash. S'ka problem. Vetëm ja ka lexuar sallallahu alaihi wasallam një faqe e gjysmë nga suratul Fusilet. Nuk i është përgjigjës politikë. Dhe ai ka ardhur të delegat të kryesorit me Kazra, dhe kur ka shkuta ata ka thonë wa inna li kalamihi halawa. O njerëzit fjalët e tij ishin shumë të amla. Wa inna li kalamihi talawa. Rrjedhshmëri kishte. Shumë fjala e tij. Nuk kam të dëgjuar në kësaj fjala, kam dëgjuar poet, kam dëgjuar proz, jam shumë i vjet jam taku në pushtetas, nuk mund. Ato me kasi kanë thonë, po ti për pak musliman më bë. Çka pas ka po na çumë fol me atë? Po thotë unë e vërtet i propozova atë po ai. Pas kësaj, që Muhamedi alayhis salam nuk pranon, ja vendosën torturat më të larta që mund të secilit musliman. I vendosën torturat më të rënda. Për kësaj kuptojmë se një Rasulullah alayhis salam njëri më i dhimbshëm në botë që ka qenë, më i mëshirshëm i botës krejt. E i cili nuk ka pas shans me një shok të vet. Ka shikuar me u boçare, wa ka boçare ka thonë idhhabu ila al-Habasha, shkoni në Abisinia, fa inna biha malika, sa është një mbret, la yudlamu indahu ahadun, nuk bën zullum para askuj. Për shpallës, Allahu xhallahu xhallahu ka treguar se kush është Ashama, i cili është më musliman. Sahabët shkojnë në Abisinia, dhe ngjarja është gjatë, po ata të bëjnë delegat të vetë, Amrin, dhe ata nxisin kundër muslimanëve atje, e u thojnë këto uashojnë Zotin e juve, Isën, këta uashojnë Mërjemen, këta kështu, e lexon Ja'far radiallahu anhu, fillimin e surës Maryam. Dhe ai për krahët, dallimi jonë me juve është vetëm një vit, pastaj pranon Islamin fshehtas. Pastaj Delzani lexohet sotun në xhem që lexohet. Delzani për hapët, se mushrik para mendoni sa shumë kanë dashur ata me qenë bashkë me Rasulullah. Mushrik e Mekkës me çdo kusht kanë pas merak me qenë në muslimanët. Kanë luftu, po s'kanë pas me dëshirë me prish Mekën, me prish atë rahatin e vet. Kanë dashur bashkë me to. Dhe ata vazhdimisht kanë dëgjuar Kur'an. Dhe kjo është mesazh për neve, me tregu se stili i Davetit. Daveti, thirrja në Islam bëhet aty ku janë njerëzit. Po shumë sot në TikTok janë, në TikTok duhet. E di që ka vazhdim, aty ka haram, full haram. Shkudzem aty. Aty në Mekë ka pas full haram. A dini se në Mekë kanë bërë patesha gratë të vash? A di? Patesha kanë bërë, natën, burat ditën. Akoma haram se të. Burat ditën patesha. Natën gratë se marë. Patesha. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka lexuar këtë fjalë. Ku ka lexuar? Në Kudej, e gjihad, në kodrat e Mekkës, në Qabe. Andaj vëllazër, ata të cilët thonë sot se duhet të bëjnë davet për përdruma e dyqana, se kanë tamam, e kanë devijim të araleteve. Në devijim në këtë pikë. Zbat davet në për dyqana. Zbat davet ka bërë në për të vendë. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka bërë davet në Qabe. Edhe pse ka pas puta 360, edhe pse ka pas cullat,
edhe pse ka pas kamatët e, edhe qka s'ka pas atë. Qka s'ka pas atë. Suratul Najm është lexuar atë. Domethënë, Resulullah sallallahu alaihi wasallam ka lexuar hashëm, e bukur dhe dhimbshëm. Dhe ata kanë ndëgjuar vëllezër. Prandaj është më e kushtuar se mushrikët e Mekës kanë luftuar, po kush lufton ti? Ai që edhe do, edhe ti i bën më shumë. Në shtëpi me karro kështu. Në njërin dan, çopa bosh, ama e do. Ato nuk është se kanë dashur. Ama kanë qenë dashur edhe me vra. Ju ka pengu shumë kjo. E kanë dëgjuar dhe kanë bërë hile dhe konsultime të shumta. Çish më apo? Çish më apo ti? Se ndikimin e ka pas natë. Kurani vetëm se e ka shtu ndikimin edhe më shumë. Ana Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu. Kur ka hina besën e ibn Diginës, në besën e mushrikut, me ligjë të asaj kohe ka hi. Në besën e mushrikut ka hi. Në strahimin e ati ka hi. Radiyallahu anhu, se në parë që ka bë rrugës e ka bë një mesgjid. Rrugës. Nuk shkoj aty mbrejna në shpejt. Në dhomë, fshehtës. Rrugës e ka bë një mesgjid e ka falë namaz me lexu Kur'an, e ka çon shumë dhe janë mbledh me haus, pleq, e tri, e treja, krejtë mbledh në lexu. Dhe ata mështë të mbledh. I kanë thënë ibn Diginës, ama më rase ai prishi fëmit, ne i prishi gratë. Kjo është davet. Kjo është lidhja. Allah se muslimanit përqenjë thers, mëse bajt ditë më të maftë të qanit tanë, veturës tanë, të biznisit tanë. Ani, jeta, puna, knaqë, me ndër të kështë të thilje. Me i përmisu njerëzit, me i regullu njerëzit. Pasha Allahun, ajo e cila e largon për qadjen, i natin, me zvetja është thilja, puna. Kish dert, a ki pun gjami t'i kanë, a ki thit t'i kanë, a ja ka prish haramin t'i kujna, a ja ki dhënë vëmendin t'i kujna, a i ki ndihmu t'i kujna. Kjo ka qenë të sahabët, radiallahu. Mbledhen ta mushrik. Dhe në qabë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duke i lexuar ajetin. Afara'aytumul Lata wal Uzza wa Manata ath-thalithata al-ukhra alakum adh-dhakaru wal untha tilka idhan qismatun dhiza. Ato mendojnë se është një lavdru. Si Europë. Nuk e Europë. Kanë qenë shumë laqë, nuk e Europë. I përmeni zotë ato. I përmeni zotë ato. Mos i përmeni mira puna. Dhe në fund vjen sejdja. Vjen sejdja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wasjudu vjen sejdja. Pa sejdja surja, edhe ato bin sejdja. Me Rasulullah sallallahu alaihi wasallam u bën bashkë. Mushrik bin sejdja dhe ata. Dhe përhapët lajmi shpejt. Përhapët lajmi shpejt. Deri në Abisini, musliman janë bërë, musliman gëzohen, ata kthehen në ngratit. Por kthehen në tortura edhe dupo më shumë. Edhe ma shumë të punë. Unë e të që jeni musliman sot e që falmi këtu, kjo është në sajët e sakrificës të atyre që kanë bërë hijrat. Në anë atë me nuk du të me harru. Sot pretendohet me bërë një musliman i cili është pa sakrifica, heq. Musliman i mirë, djali mirë shumë, shkon në xhami dhe kthehet të shtëpia, sakrificë zero, heq. S'ka kësi musliman. S'ekziston. Mundet me qenë musliman, ama s'është një musliman hakikat. S'ka musliman pas sakrificë, me mësu fëmija në ta me sakrifiku, vetëm me sakrifiku, me nda prej gojës tane, prej kohës tane, me hekë. Ande ato sahabe edhe një shkull nëse kanë hapër, gjakosje, e qka mës, e kanë zanë se është sendi final me iman në dunja, unë këmë bëhë të shka për këtë din të Allahut. Prandaj, nëse u amëzën dikush, se me hekë për fejë, e me sakrifiku për fejë, e me u përvos për fejë, edhe me hargju kohë për fejë, dhe me të shah njerëz për këtë fejë, e me të mëshue e tjera, se kjo është në nënçmim, dhe me të mësu dikush se kjo nuk ka feja Allahut, ajo është një devijum me mjekër, e kapësh. Ajo është një devijum me mjekër dhe kapësh. S'ka marrë vesh kur gjopë e pesat. Iq. Ma djaj s'ka marrë vesh as për komunizmit, as për socializmit, as për komptarisë. Gjithë qka që njerëzit kanë arrit në një, në sajët e sakrificës. Ma dje dhe në kufër, me dash me arrit një qka, do është me sakrifiku. Ma dje dhe mason nëse dhe në boj botës, do është me sakrifiku atje. S'ka në këtë dunja pa sakrifiku. Harregën. Për të tja shenë, musliman, sakrificën e nënshman, sakrifikantën e nënshman, herojën e nënshman. Subhanallah. Ata në kufër ju ndërtojnë busta, këti. Muslimanin me ditë në gjahë.
Prandaj, kur muslimani e humbra lidhjen me realitetin, a Kur'ani është libër i rarë, ti kur lexon çdo sure të Kur'anit, ti thon sot ka zgjidhje. Për neve, për mua. Me qenë se hoxha fol me realitetin e Kur'anit, ti thon për mua ka të fol, po për ti, edhe për vetë, për neve. Kur'ani është i rarë. Prandaj kishin rrallë sejtë u kthin tortura e shumë. Por së dorëzuar, a nëse largësh me Abisinia. Ato për Abisinia rrapë kanë marrë ato. Nuk ka qenë Abisinia në jetë qenë. Në mënyrë Abisini, derisa kanë adhuruar Allahun xhalla xhelalu. Po dha mbreti ka pas probleme. Madje ka pas luftë në vendin e vet. Dhe tha i kanë ndihmuar sahabët. Derisa i kanë ndruar dhe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nuk e ka harruar kurrë sepse na kena pasur të dëgjuar Allah, i cili nuk i harron detajet e ndihmës së Allahut. Nëse dikush ka ndihmuar qoftë edhe mushrik, kurrë se ka harruar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Adiyu e ka shtruar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Diginna Abu Bakr e ka shtruar. Në Badr ka pas 70 rob. Ja më thënë se tasha kisha dhënë më një herë këto çelpsiva Meri, ja, me qenë gjallë, kanë rritë. Nuk haram. Rasulullah s.a.s. Që që vëllazër, neve na duhet një musliman i cili mbijeton, korrespondon, ka lidhje me sinën direkt, me realitetin ku jeton, me fëmijën e vet, me familjen e vet, me gjithë çka në botë që ndodh, te ki ibadet me qenë rridha, dhe ky menhej që po flas on, kjo metodë nuk është asaj kutubit, sikur që po përshkruaj. Kjo nuk ka i bëndaj njës, kjo nuk ka për Vahabit, kjo është Rasulullah. Kjo me në që ka që për Rasul, është i Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Andaj i frasë gjithë ata të cilët kanë deviju në kjo me në heqë. Le të kthejnë në libra. Me lëkë me sy i lutin, le të kthejnë në libra, le të kthejnë të e vërteta, mos qeni natë muslimat. Mos të bani për atyre që grindimi me zvetina. Mos të bani na material për njëri tjetrin. Mos të imshuj ajeteve, le të lexojmë pak më thellë në sira. Le t'ja bëjmë vetës në pyetje, unë me çka gjendje që po tregoj ders, me çdo bashkëpunime që po i bëj, me çka stil që po e kam, ndaj muslimanëve, ndaj xhamatit, me gjithë gabimet që i kanë, si do të ishte gjendja për Rasulullah sallallahu alaihi wasallam për të shpallur. Çfarë kishte thënë Abu Bakr as-Siddiq? Çfarë kishte thënë Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu? Vazhdo, xhamati Rasulullah ka sham, ato pa gabime kanë qenë. A kanë pas gabime? Çka kanë? Në dëna sa, a kanë pas gabime? Ka pas sahabeshën e ka puthë publik, në dyqanë. Ka apë e ka puthë. Nuk ka e vëgër kja, po. Sot, në kushtë të sotit, skandaleve. Në CNN kështë daleve. Ka pas gabime. Po si nuk unë dëgjuve një herë. Rasulullah e Reselat dhe sahabë bënë, qëfar gjematit pesë me shikoni, qëfar gjematit shikoni. Edhe atje ka pas, Usame ibn Zeyd e ka vra njëri, të thonë la ilaha illallah. Po, ka qëtu Rasulullah s.a.s. Po, kur si ka pas Usame po, far gjemati ka ne kam të mërë. Që s'pas ke po heqë ti. Po, ka qëtu. Ka thonë, e ka tëllë të hu ba'da në kale la ilaha illallah. E vrave pasi që tha la ilaha illallah. Qatë shumë ka kushtu shpirë të thëtë. Kisha menduë, qatë moment të kisha menduë islamë. Më herë, mështë i kisha në të gjumë të fjallë. I ka qëtu shumë. Ama kurën e kurës, ai si ka largu, i ka afru, i ka regullu, i ka ndrejq, dhe nëse i ka mësu ma qasin që Allahu ja ka mësu Muhammedin. Për dhe kërë i ka qëtë, ndërgu shumë të vetë, në Jemen të thonë, beshira, wala të asira, përgazani o blazën, o gjemat, o ju shumë të me, përgazani, wala të asira, mos bështërsani, të tawa, wala të khtelifa, ndihmonu me zveti, mos u përqani. Për ndaj u themë, bejnë e jedejna, mesin të unë, Siria për me kërsa, biografia për me kërsa. Ku ka sakrifikuar ata, le të sakrifikuar. Ku janë mundu ata, le të mundohemi. Ku kanë bë politikë ata, bëjnë edhe na politikë. Ku kanë shikuar interesin e Islamit, ta shikojnë edhe na. Ku janë afru me zveti, janë afru, ku kanë debatu, le të debatojnë edhe na. Si kanë bë ata, le të bëjnë edhe na. Ku ka shëmtu Allahu të hungjim kokën edhe na. Ku ka shëmtu Allahu të hungjim kokën edhe na, se ka shëmtu edhe ata. Madje dhe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam e ka qërtu Allahu xhalla xhelaluhu. Dhe kjo është e vërteta. Le të bëhemi në stirin e melekëve, të cilët melek e falin namazin dhe në qiell dhe kanë krahët e veta, dhe kur vjen fjala Allahu prej lart,
Madha qala rabbukum, çka ka Zoti juaj? Qalu al-haqqa wa huwa al-'aliyyu al-kabir. Vërtetën e ka thënë, thënë diçka kush. Tërzo. Kjo është me qenë musliman. Na kena gabime? Andaj Resulullah sallallahu alaihi wasallam me gjitha gabimet që kanë pasur, gjunahun që kanë pasur sahabët, i ka dashur. Sot për shembull thot dikush, farhoxhe me filanin e ka, xhamatin e ka. Filan gjunahun. Që si ka? Resulullah sallallahu alaihi wasallam humoristin e vet, më të kushte, s'ka mund askush me çumë keq. Me sa, me sa'aj Abdullah Himar ka pasur. Ai komor s'ka pasur babat him, po ç'është i ka met. Abdullah Magari, ç'është i ka bën. Gomori, haj garezi ka qenë. Resulullah sallallahu alaihi wasallam atë ka pasur falleturini me bledi çka. E ka çuar me bledi një dele për kurban. Ka qenë i Zoti, ka po biznes, në fund ja ka provë Resulullah sallallahu alaihi wasallam edhe dinarin, edhe kurbanin ka thënë moj për vetë i. E ki ka qenë hajgarezi, ama ka qenë edhe pjanec, sonë kalon rakin. Sonë kalon rakin, 1, 2, 3, 4 herë e kanë rrë. Dhe një sahabi e ka matu, ka thënë, la të la'anu, mos e malkoni, se malkimja punë e madhe. Ama wallahi inni la ashhad unë dëshmoj innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Aja donë Allahu dhe pejgamberin. Të thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në atë kohë që s'ka pas as psikologji, as psikolog, as pedagog, as kurrë, ka qenë vetëm këto ai. Sallallahu alaihi wasallam e ka kuptuar behallën e jetë. E ka kuptuar behallën e jetë. Donojnë po. Që do të thonë se me hijra Resulullah sallallahu alaihi wasallam një xhamat që ka bën e ka humbur kabinin që e bën. Pik. A pa kujtë mirë. Edhe vazhdon me qenë vllai jo. E pa kujti kabinin, vazhdon me qenë vllai i joni ai. Dhe kështu ka pas shumë raste të sahabët radiallahu anhum, dhe ajo që i ka cilësuar ta ka qenë original. Dhe me hijra Resulullah sallallahu alaihi wasallam ka qenë original me ata. Dhe kur dashnia nuk është paksu. Kur dashnia nuk është paksu. Mi po, ata, kur nuk i kanë punu mas shpirë. Për qarjes nuk i kanë ndihmu. Për qarjes nuk i kanë ndihmu. Dhe kjo, në mësën neve se si me i zbrit senet në fushë. Gabimi i këtë musliman në nërbot se të është. Se ti e ndëzër një ajet në hadith. Dhe një nxarje ki dhe e zbret me ndëndonat në po qështë. Mos e zbret vetë. Interesohet të ma shumë si du të me zbrit. Pra liba që shumë me ka, doktoraturat marta, qysh me i zbrit qëllimet e shëriatët. Dispozitën e Allah qysh me zbrit në fushë. Kjo është sendi ma i rantë. Kjo është edhe shkencë. Kjo është kamaks, kjo është të shtetit më të përparu me në botë. Ata, Mohamedi më i madh, ata ka qenë qysh një aban. Pa ne përshimu, kur ka ndonë robrimi, shtonë të rabëve, Resulullah sallallahu nuk ka qiku vetë. Ka vetë më bakën, Omeri, tjerë. Ka vetë shumë, dërse e ka prej. Po kur e kanë prej, Allah i ka qëftu para me. Ka pas rast, e kanë prej, e kanë donat mendimin e vetë, pas e ka qëfimi Allah. Që me imësu Allah të legjeru, nuk është përfundimtarja jote që e gjikove ti, përfundimtarja, ka ma mirë. Se Allahu Gjelle Gjelalu dhe me të rekuti që ka tjetër, më të lartë, shumë më të përë, Muhammed të resë përsa. Për ndaj, si musliman duke me i qenë sytë. Se feja islam është feja reale, feja realitetit. I njëti problem ka me krishtat, i njëti problem me jahudit dhe me çdo fejë. Kur kanë humbë busullën e realitetit, janë shëndru në si dhe fejqit. E njëta ka ndonë me muslimat. Kur kanë humbë muslimat busullën, nuk kanë dalë mu'tazilit. Sot, ishtë njëti problem. Pyte që i bëjmë për shumë gulat, asli të njerës që ka është në shkofaraja. Mu'tazilit e kanë bërë. Havarisht e kanë bërë. Asli të një islam, si mesele, shahadeti, la ilaha illallah, e kanë shpit mu'tazilit. Të ndikun prej kujna, në Aristotelit. Po na fejnë Aristotelit në me, jo na e kena fejnë Muhammedit. Nuk e kena fejnë Aristotelit. Na e kena fejnë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Të Aristotelit e dini është mundu me bëpun në atomit, pjesa ma e fundit që nuk nda për materjes. Edhe këta e mundu, pjesa e fundit që s'ka mundësi më nda për fejs. Asë të dini islam. Por Rasulullah e san, a nuk viti me shpjegu kështu? Prandaj, të këthejmi në originalin e fejs, me bereqet, nga dalë shumë për ngutje, me i pasin, po të ishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Para se me pyti hoxhën, njerë vetën me këtë pyetje. Po të
ishte I dërgumi Allahut para vetes. Tash unë jam të pyet ata, a ma kishin leju, as ma kishin leju. Mendoj se 95% përgjigjen e tij. Para se me pyet hoxhën, pyet një herë, çka pyet vetë. Qoftë edhe hoxhën se Rasulullah sallallahu alaihi wasallam po ishte këtu me mua, a ma kishte leju ajo? Për ta përgjigj si duhet, një dush me lexu si zanat. Një, 2 herë, 3 herë, 4 herë, sa të mundesh lexoje. Bila tash Ramazan, sikur që bën Fatime, lexoje në sirën e pejgamberit alayhi sallam, keni I pasur përgjigje tamam përgatita në mendjen tonë. Walhamdulillah.